Mirë mbrëma, dhe mirë se qimin konak në kanalin televiziv Sot 7. Në konakun e sotëm është aktori, regjizori njohur shqiptar, Dimitër Rogocka. Rogocka, faleminderit që jeni konak sotëm me ne. Ju faleminderit juve. Ju uroj gjithë mirat. Konaku i Sot 7-s është i mirat. Po, konak, po konak. Si vjen një konak për ty? Vjen me të traditën më të mirë shqiptare që thonë, si konak për miqtë. Në fakt, je një mik i mirë për ne. Është knajsi për mua që t'jem këtu, edhe për mardhenje tona që kemi bashkë. Rogocka, në qëfar situatash jeni ndollë me teatrin, me filmin? Ka qenë një jetë e gjatë, të në intim kupton, me shumë probleme dhe me shumë punë, por më duke sikur aqë më tepër, kur i kujtoj tani, dua ta vlerësoj veten, shokët edhe qytetin tim, që kemi qenë tepër të përkushtuar, edhe besoj që mirë thonë që puna ta jep gjithmonë shpërblimin e vetë. Edhe unë gjithë një veten tim e kam kujtuar si njeri që lidhet vetëm me punën, dhe bile kam deklaruar dhe herë të tjera që për mua dita me e vështirë nga njerë është e djela, sepse nuk kam punë. Dhe me gjithë se tani, mos t'i them se sa vjet jam, do me thënë, por ndjej knajsi që vazhdoj të merem akoma me punë. Atëherë, unë rikthehem edhe njëherë tek ajo puna jote e parë, cila ka qenë? Unë... Në teatr, apo në film? Unë kam punuar, kur kam qenë i ri, kam qenë me të Shpinë e Pionerit që ishin atëherë dhe atëherë aktivizoheshën si njeri që e deshte poezin, jo se shkruan të poezi, po që reciton të poezi, dhe njëkosisht bashkë me ish, bashkë shorten ti, me kërcenim balet. Pastaj që atje filloja jo rruga e teatrit profesionist, më muar në teatr, bashkë me një dhorkë, punuam të dy atje dhe do të thesha që ajo tavolina e punës kthej në tavolin studimi, do me thënë, edhe... Ai, kur thonë nga njerë që arti të do të gjithin edhe për gjithjetën. Dhe ne këtë thënje, si thua, e bëm tonën, e bëm të shpirti tonë, dhe vërtet kemi punuar të dy jashtëzakonisht shumë. Dhe në këtë mes, do të flisja fjalet më të mira në shenjë, respekti dhe mirënjohje, edhe për kolektivin e teatrit Korçës. Po, më në këtë deshatëm, ku shkuat e ty? Kush ishin nga këto, dhe në personalitetet të skenës, të regjisë? Ja, këtë do të tesha. Kush ishin dhe këtë gjetet aty? Atje gjetëm, si thuash, ata që i kishin vënë gurët qoshelie teatrit Korçës. Dhe që, duke filluar që nga Vagjen Grabocka, Dimitër Traqe, Krisanti Kotmilove, Dimitra Meleja, më pas Stavri Shkurti, dhe Dhorka në fillim nuk desh që të vinde në teatrë, po pastaj me që u vendosë sa unë dhe ajo erdi dhe sot dua, bile në qovë se do më lejoj të ngrisha në kebën është një respekti për Sokrat Mion. Sokrat Mion ishte nga regjizorët e parë, jo vetëm të teatrit Korçës, po të teatrit shqiptar. A i themeloj edhe teatrin e Tiranës, themeloj edhe teatrin e Shkodrës. Dhe ishte vërtet një, a i kishë mbaruar studime në Francë dhe ishte një fat i madh për teatrin e Korçës që të punon dhe me një regjizor të tillë me një kulturë franceze. Më pas, kanë punuar regjizor të tjerë si Piromani, i cili erdhi nga Moska, pasi mbaroi studimet dhe le që ishte për mua, do thesha, pa e tepruar, është regjizor i më mirë shqiptar, i teatri shqiptar. Por një gjë dua ta theksoj, sepse teatri i Korçës ju dha këtyre regjizorve me gjithë shpirt. Do me thënë, e ndjente që kishin nevojë për një dorë regjizorare që t'ju dhishte në punën e tyre. Por pa përmendur një gjë tjetër, nuk mund të ri që një shenjë falënderi, duhet të them dhe për spektatorin Ardashës të Korçës, për arsye sepse spektatori korçar me ato kërkesat për një rritje profesionale, si thuash teatrit, na ka mbajtur gjithmonë gjallë edhe na ka detyruar që ne të jemi tepër të përkushtuar për të dhënë spektatorëve spektakle sa më të bukura, sa më të mirë.
do të përmendja këtu Bileveç Piros edhe Mjallash Luarasin, të cilët kanë qenë vërtet për vitet të tëra, e kanë drejtuar, e kanë orientuar teatrin e Korçës drejt një baze thellësisht profesionale, duke shkrir, do të thesha, të artin e të paraqiturit të shkollës franceze me Sokrat Mion, me një art të realizmit të thellë, të besueshëm për të interpretuar. Dhe kjo shkollë, do të thesha, sot është kënaqësi, sepse është një bazë akoma për njerëzit që e kanë dashur teatrin, e kanë dashur punën, është një bazë themelore në ecurinë e mëtejshme të artit profesionist. Por Goska, më thatë se e keni fituar fillimisht me balet, së bashku me bashkëshorten tuaj. Po, cili ka qenë roli juaj i parë që ju kanë ditur në skenë dhe me cilin regjisor keni punuar? Roli im i parë ka qenë një dramë e Fatmir Gjatës, që është Dashuria e Mame. Dhe këtu regjizori saj ka qenë Sokrat Mioja. Po me këtë rast duhet përmend edhe një aktore të mrekullueshme të teatrit të Korçës, Krisanti Kotmiloja. Duhet të them që e ndjenja i jashtës zakonisht thellë përgjegjësinë për të interpretuar me Krisanti. Aq sa mbrëmjeve vijan në oborin e shtëpisë time dhe anës avullisë të shtëpisë, thrisja emrin e dritës, drita, si do t'i thrisja të dashur, s'time, do me thënë. Dhe gjithmonë më besoj kam djerë mbështetjen dhe është gja shumë e madhe për njerëzit e artit, kur e di që dhe partneri me cilin ka të bëjë është te për dashamirës për t'interpretuar. Edhe Krisanti ishte në këtë mes një aktore, do thesha, te për e ngrohtë, te për e dashur. Po kështu kanë qenë edhe Vangjush, kështu kanë qenë edhe Vangjer Grabocka, edhe Traqe, edhe Stavri Shkurti, edhe Pandira Idhi, dhe të gjithë aktorët e Korçës kanë qenë te për dashamirës, bile, me që fatje soli që unë më pas u detyrove të meresha me regjizur, ishte një problem te për i vështirë për mua, sepse unë isha më i riu, ata më kishin mësuar mua, sepse artin e skenës, artin e, se baza e teatrit është të sidosh, ajo procesi tavolinës, puna konkrete që bërë. Këtë punë që e mësova nga Sokrati, nga Pirë, nga Duqja, u detyrova pastaj që unë t'isha regjizori i atyre që më kishin mësuar mua. Mirë po, edhe sot ndjehemi lumturuar, sepse kur nuk kam ndjerë në një reagim, qofte dhe sa do pak jo pozitiv të marrëdhënie tona. Do me dhe kemi qenë vërtet miqë dhe kemi bashkëpunuar që unë kam i qenë i detyruar të vëmë mbi 100 spektakle më pas me teatrin e Korçës dhe ju jam mirënjohës i jashtë zakonisht shumë të gjithë aktorëve të teatrit të Korçës. Orgos, këna ko punosh shumë? Do t'jap një detaj që ndoftan dikujt mund mos i pëlqej. Ne leqishim te për të repte në kërkesat, bile do të them një gjë që punoni me orë të zgjatura dhe në mbrëmje ajsa, kur vinim një shfaqje, kur vinë edhe spektakle, sidomos me Piron ishte vërtet tepër e vështirë ti shmange se qoftë edhe një seancë të provave. Mbas provave që erë vazhdonin deri në 11 natës, kur ngjiteshim nga skena për të vajtur në kabinën e aktorëve, Stavri Shkurti nuk ngjitesh dot, edhe ngjitesh shkallë me kemë me duar, sepse ishte një punë tepër e madhe. Kur vinim natën e 12, Piromani më vuri, unë kisha Lolon, Shakespeare-it, më vuri një detyrë që unë duhet të bëj një salto mortale në skenë dhe film pas këtij momenti duhet të këndoj një këngë të Lolës, të Gastorit, domethënë. Dhe orkestra ishte në gropën e teatrit, të bëshin dal vivo, jo me regjistrime. Unë detyrohesha ngrihesha që në 6:00 vinja në kodrat e Korçës, bëj atje gjimnastikën e mëngjesit, që të mund të isha i përgatitur që në orën 9 të isha i gatshëm për provën. Edhe vërtet ka qenë një kërkesë, do të thesha, jo vetëm për mua, po për gjithë aktorët e teatrit, të cilët ishin tërësisht të përkushtuar për t'i dhënë, do të thesha, diçka nga i gjithë shpirti i tyre dramës ose spektaklit që kishin përpara. Provoz, ka fakti që ju keni punuar me gjithë të regjisorët e njohur, cilët kanë bërë historinë e teatrit, po, madje një pjesë e mirë e tyre edhe te filmit shqiptar. Po. Fakti që keni punuar me gjithë këto aktorë kaq shumë të njohur që kanë bërë edhe këto historinë e teatrit dhe filmin shqiptar. Shumë e drejtë, po. Ju ka ndihmuar në punën tuaj të mëtejshme, edhe si aktor, edhe si regjisor në teatrin e Korçës?
eksperienca e jashtëzakonshme që kam patur në punën me këta regjizor, duke përmendur këtu edhe Pandi Stillën. Ai ka qenë regjizor i teatrit kombëtar, por ka punuar edhe me teatr. Edhe me Arsinoj Binun, ai e ka vënë në skenë dhe kemi punuar shumë, por dua të them një gjë. Për këtë dua t'i vlerësoj trupën edhe veten time në këtë mes që ne kemi qenë tepër të përkushtuar tani. Domethën, më beson me të vërtet akoma i ruaj me një kënaqësi të jashtëzakonshme, vëllime të mëdha të shënimeve, të studimeve që bëni bilibili atje në teatrin e Korçës. Dy herë në javë bëheshin dhe orë të punës profesionale për aktorët që nuk ishin mbaruar shkollën e lartë. Qartë, sepse vinin nga klasa punëtore. Vinin nga klasa punëtore, vinin nga klasa punëtore, por ama i përkushtonin gjithë qenin e tyre punës profesionale të teatrit. Edhe nuk mund të pranoje dot që qofte në një provë sa do të zakonshme të mos kishe të solemnitetin e madhështisë të punës profesionale të teatrit. Dhe ka qenë vërtet një që më lejo ta them që era erës tani nuk është aty në atë stadë kërkese profesionale që kërkon teatri. Sepse mjeshtria aktorit nuk mund të merret si një pelerin që e edhe në krave e kështu do më për të shkuar radhën. Ajo e kërkon kostumin teatror veshur dhe të mbajtur me dinjitet, do më thënë, për të qenë gjithmonë i gatshëm për të interpretuar gjithë kërkesat që kishin regjizorët. E fati madh është që Korça ka patur të punoj me gjithë këta regjizorë shumë të mdhenjë, me shkolla shumë të forta profesionale. Piromani erdi nga Moska, që mbaruar teatrin e Gici. Sokrat Mijo erdi nga Parizi, shkollën franceze, Pandi Stillo e kështë mbaruar në Rumani. Am këtor, Mjallaq Lorasi kështë mbaruar në Ungari. Ata silin të gjithë eksperiencën e shkollave teatrore të këtyre vende. Me gjithë këta ju keni patur fatin për të punuar. Dhe jo me një spektakel. Imagino, kemi patur fatin punoni me nga 6, 7, 8 vjetë me se cili për e tyre. Edhe ardi koha pastaj që unë me qënëse, të them këshu me modesti, me qënëse e kisha shumë për zemër këtë punë, edhe pirua pastaj ardi bashkë me Duqen dhe më thanë që tani duhet të merresh me regjizurë. Po i thashë unë jam gjithmonë nxënës si juaj, bile dhe kur erdi njerë, basi kështë e ikur piroja dhe unë po vinja një pjesë në skenë. Sa yri pirua, unë e mbylla pjesën e i thashë, po e le këtu, nuk mund të drejtoj do trupën kur i një ju me këtu, si regjizor, sepse kisha një respekt të shenjtë ndaj këtyre njerëzve, që i admiroja deri në fund, edhe pirua tha, po ta shikoj njerë skenën, e pa, kështu e kam thashë në skicimin e përgjithshëm, nuk shtoj asë një fjallë, fa e ke shumë drejtë. E kam fjallin që e kemi dashur dhe kemi respektuar shumë njeri tjetëri. Dhe më pas, dhe në punë, më vonshme në gjithë të spektaklet, kemi punuar me pasion, me mbështetje të jashtëzakonshme të kolektivit, me njeri tjetëri. Edhe kemi bërë do të shfaqe për tjetë dhe aspektator. Në fakt, të gjithë këto regjizorë që ju i përmendët, nuk është se kanë patur jetë gjatësi, jo për fajin e tyre, po sepse janë angazhuar edhe me trupat e tjera, në veçanti me teatrin kombëtar. Pjesa më e madhe e historisë së teatrit lidhet me emrin tuaj, të paktën si regjizor. Keni vendosur pjesë nga më të larmishme, duke filluar që nga vepra klasike e deri tek ato të realizmit socialist. Po. Çka tregon se teatri i Korçës pothuajse gjithë historinë vet e ka lidhur me emrin e Dimitër Orgockës. Ndihesh mirë? Ndjehem mirë, por ndjehem sikur gati çdo moment kur i kujtoj këto gjëra, duhet të përule me respekt për para këtyre regjisorëve të mëdhenj. Ata kanë qenë tepër dashamirë ndaj teatrit dhe ndaj meje. Edhe sigurisht respektit të tyre, konsideratës të tyre ishte shtuar gjithmonë dhe këmëngulja ime, sepse më lejo ta them nga njërë këmëngulja është talent. Në qovë se njeri u është te për këmëngullës, ajo është zanafila i punët talentuar të më vonshme. Dhe nga kjo gje jam nisur gjithmonë për të realizuar gjithë spektaklet, si thuash duke ndjerë shumë thellë për gjejsin që këta regjizorë të më dhenjë e lande teatrin në duart e mija. Edhe unë e ndjenja këte me gjithë shpirë që duhet të bënja qishtë e mundur për të realizuar spektakle me të mira, për irë të shokve të mi, të kolektivit teatror, edhe të spektatorëve të Korçës. Orgocka, teatri kombëtar, teatri Shkodrës, teatri Korçës, po? Në veçanti, këto tre teatra, por edhe i Elbasanit, edhe i Firit, edhe i Vlorës, po? Kur ishin pjesë e festivaleve kombëtare të teatrove, duket se edhe çmimet diskutoheshin mes teatrit kombëtar, teatrit të Shkodrës dhe Korçës.
këtë regonë se këto ishin trupat që mund të konkuronin teatrin kombëtar? Po, kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Edhe atëre teatri Shkodrës kishte biletu, jap një detaj shumë të bukur. Unë atëre kisha me kooperacin e Molierit, edhe atëre ne bërim turne me teatrot. Dhe kemi shkuar në Shkodrë. Në Shkodrë, majmen. Dhe atëre Shkodranë në thanë, bilem thanë dhe mua. A ta themon pak? Urdo. Sepse këtë pjesë e ka luetur një prej aktorve më të mëj të historisë të teatrit, Zef Jubani. A ta donin të gjithë, sepse kam qeni pranishëm, me të gjitha netet të shfaqeve tue, kam qeni pranishëm me teatrin në Gjeni. Po. A ta donin për të pase, sa do ishte në gjendje Koqo Qendro, për të luetur e interpretuar Zef Jubani? Bravo, kësu është e vërtetë. Këte dhe ishte të themë. Po. Edhe bilin a kanë thena ti në prapa skenë në kërinim dekori, njeri më tha, po që tu desh, ty mor dhe mitë, po këtu e kaloj të Zef Jubani, tha. Po, ishte vërtetë. Edhe Koqo ishte atje pranë neje, qërë thonë këshu këta thas, si do, mos kime rakë thashu, ne kemi punën tonë. Dhe me gjithë ata, kur e thamë që faqen, ju jam mirë njohës dhe aty dhe erdhën dhe gjithë ata dhe e vlerësuan dhe që faqen tonë. Duat them që përgjësia atere ishte jo vetëm e qytetit të ku është teatri, po edhe gjithë spektatorëve shqiptarë. Ne vinim për të faqen Shkodër, në Elbasan, dhe e ndjenim përgjësin, sikur losin për spektatorët korçarë. Ishte kjo disiplinë dhe kjo ndjenjë përgjegjësie e teatrit që era erës tani nga njerë nuk është dhe atë në nivellin që duhet, do me thënë. Qartë, shiko, unë jam prapë këtu, diku në koridorët e teatrit të Shkodrës ishte edhe një fotografi e male e Zef Jubanit në rolin e kopracit. Si tani e kujtoj, e kam pak Koqo Qendrën duke e par gjatë atë fotografi. Po. Sepse kishte në i par frigët, a do t'jem unë në nivelin e kimin, gjese e shpritur shumë ngërot, 4 net, kur ju e këni qfaqë në Shkodër, e shpritur jeshtë zakonish ngërot nga spektatorët. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Kure pa të fotografi, me erdi më tha mua, si do bëjmë ne vesonte këtu? Ne i plastik të jarëzohën, shumë e kam pasish. Ne i thash do bëjmë punën tonë, koqo. Unë kam respekt, thash dhe njënja, dhe Zef Jubani, që aktor shumë i mirë, por dhe ti, thashë, mos ke frikë. Ne do përpiqemi atë që ka kemi berë, thashë faqim sa më mirë Shkodër. Edhe pastaj, fundi në fasë shpërblimet edhe respekti edhe të spektatorëve shkodranë. Kështu ndodhi edhe në Durrës, kur e dhamë shfaqjen, kështu ndodhi bile, ta themi edhe në Stambol. Kemi bajtur në Stambol në festivalin e teatrit në Stambol dhe kemi shfaqur kopracin dhe për kënaqësin time dhe të Koqo Qendrës, për cilin do thesha ruaj një respekt. E keni rikthy, tashmë Koqo ka qenë në një moshë sigurisht më të madhe se sa. Po, ai ishte aktor i estradës. E qartë. Por ishte i përkushtuar dhe te përkërkus në punën profesionale, do më thënë. Edhe kur e dhamë edhe në Stambol, vitë dridhesh e kështu nga emocioni, po lodhin në Stambol, do më thënë, ishim i salë madhështot. Por ata në kanë pritur atje shumë mirë dhe në basë faqes, tani nuk e di se si ta them, Koqo e ka të vështirë, por qante kur pamë, por më barua me të faqes. Por Koska, aktore që tonë kanë emocione? E kanë të vështirë për ti kontroluar emocionet? Apo? Dio, tani do themi një gjë që është tepër profesionale. Kulmi i mjeshtërisë artistike është përmbajtja artistike. Me këtë do them, vështirë shumë aktorë ta kapin këtë gjë në procesin e tyre krijues. E kam fjalin që aktori duhet të jetë gjithmonë i përmbajtur në interpretimin e tij dhe të ketë një vetë kontroll të një farë sigurie që unë jam brenda personajit, por unë në qëtësin time do të interpretoj për ata. Ky vetë kontrol, si të thua që është një domës dëshmëri për interpretimin e aktore, për të mos edhe në aktorit të bjerë në një lojë të jashtë me era erës, në një lojë rezultative era erës, por të qenë gjithmonë me shumë dignitet në interpretimin e vetë. Dhe këti gjë e kemi patur sidomos do të thesha të ngullur me rënjë nga kërkesa profesionale e piromanit. Për mua, a ju është regjizori mi mirë përsa i takon gjetjes veprimit konkret aktoresk në punë profesionale. Duke mos lejua në asë mënyrë një lojë rezultative, po duke gjetur atë veprimin bazë të punës profesionale në zbërtimin, që në procesin e tavolinës, edhe në pas në skejë. Zotë Orguska, nga vitin vit shikojmë se po humbet drama kombëtare, regjizor, trupa, që në gjitin e skenë me te për pjesë të huje dhe jo, kjo vjen për shkak, sepse në nuk kemi autor që shkruen dram, apo nuk kemi regjizor që duan të dram komtare. Cile është asyja si pas jush? Toni një dashur.
ky është një problem jashtë zakonisht rëndësishëm. Bile nuk e di nëse mund ta përkuvizoj saktë, por do thesha që nuk kemi të drejtë të quajmë një teatr kombëtar pa patur dramaturgji kombëtare. Ne, jo se nuk kemi dramaturg për të shkruar për teatrin, por kjo tendencë kohët e fundit është kthyer si qëllim me vetvete, njerëzit nuk pranojnë të vënë në skenë drama kombëtare, por merren shpeshherë duke parë një shfaqje tuaj dhe etjera etjera dhe krijohet nga një bilitë tjetër. Duke parë, më fal, e kanë më të lehtë për të zgjidhur pjesën e regjizorës apo? Jo, e di pse, sepse shpeshherë ndodhet një nuk duhet të përgojos askënd, por shikojnë diçka në një detaj në televizion etjera etjera dhe përpiqen që ata ta përshtatin dhe për teatrin. Nuk bëhet kështu, arti vërtet. Bile do të thesha, çdo pjesë nuk mund vjet një lloj në Korçë, siç mund vjen në Tiranë. Regjizori duhet çdo gjë ta përshtatë për spektator të bazën me cilën ai do të vërë spektaklin e vet. Dhe ç'ndodh? Shumë herë spektatorët largohen nga teatri vetëm nga prirë nga një të repertorit që teatrat marrin në skenë. Duke parë një pjesë tënde që është e jetës së përgjithshme, gjithë anës sociale, të shokëve, të miqve, të territorit të anës të kujt jeton, spektatori kur ndjen nga skena ato çka i ka në shpirtin e vet ose të miqve të tij, ato janë për të shumë më interes se sa një pjesë e huaj që era herë se ai nuk e kupton bile as idenë qendrore të atij materiali që ka dashur të trajtojë regjia bashkë me trupin e teatrit. Dhe kjo sjell pasoja jo shumë të këndshme, do thesha, edhe në ndjekjen e spektatorëve, edhe në realizimin e figurave interesante të dramaturgjisë tonë. Përkoska, sa premiera mbajnë firmën tuaj si regjizor? Unë... Në teatr? Në teatr kam vënë, më vjen tur të them, po me teatrin profesionistit, duke përfshirë këtu dhe shfaqet që kam vënë në Maqedoni, në Greqi, në Fier, do thesha që me trupa profesioniste, mua më janë bërë 108 spektakle. Cila për tyre është ajo që rrimë si qërshiza mbitartë? Këtë mendim kam frikë, ta them. Sepse janë shumë? Nuk e them sepse janë shumë shfaqet tila, por do thesha që ne atere ishim të detyruar që duhet vinim 4 premiera në vit. E qartë. Dhe nga këto 4, të pak të 3 duhet ishin kombëtare. Kjo ishte kërkesë. E qartë. Dhe vinim dhe pjesë tuaja. Dhe unë kam vënë për shembull Otelon, me sugjerim që për ta vënë, kam vënë Riven natën e 12, kam vënë çfaq, kam vënë Ben Johnsonin, kam vënë edhe autorët të tuaj, nuk them gjë. Por ama, Zeskilo Dimagjon, kam vënë një pjesë që është nga Arbëri Shtanë. Por, do të thesha, dramaturgjia kombëtare ishte në thelbin e planifikimeve tona të cilat edhe Ministri e Kulturës, që ne atëre varëshim direkt, në planifikimet tona ishim dhe të duha të zbatonim krasë të realizimit të problemit të ardhurave dhe atjera, edhe repertorin kombëtar. Por Kocka, unë për shembull kam vënë, falj, se ta preva fjalë, kam vënë 14 drama kombëtare nga Rushdi Pula me teatrin e Korçës. Kam vënë 8 drama kombëtare nga Teodor Laço. Mos flas për autorët e tjerë. Këta i kishin miq sigurisht ata e deshin teatrin. Po ishin mjeshtrat e penës. Po ishin mjeshtrat. Për shembull, Rushdiu është nga dramaturgët tan më të mirë. Teodor Laço gjithashtu ishte nga dramaturgët tan më të mirë. Më kupto pavarësisht se u bë një kohë ministër, por ama dramat i dërgonte me teatrin e Korçës. Edhe neve punonim me shumë dashuri për to. E kam fjalën që ky përkushtim i gjithë aktorëve, do thesha, nuk kishte asnjë ekuivok, nuk kishte asnjë hezitim, nuk kishte asnjë ndonjë pikë pyetje që mund të linte gjatë zgjidhjes të interpretimit të këtyre pjesëve. Nuk mund ta le pa përmendur Thimi Filipin për shkak. Ishte një aktor i vërtet, nuk ishte shkollë për kace, por ishte me një karakter vërtet tepër i fortë, veçanërisht përse i takon këtyre trevave të fshatit, të këtyre personazheve të tilla, ishte do të thesha një aktor shëmbëllor në këtë mes. Edhe bile do të kur vura shfaqen me Thimin, i kisha si një domosdoshmëri që ai vërtet
vërtet si thua është rizgjoj në atë natyrën e vet. Edhe kemi vajtur me djem të Batagorës, pastaj e rushdim Polacit, siç më kujtove, dhe në festivalin kombëtar që bëm, thimi mori çmimin Aleksandri Aleksandri Mojsiu, çmimi i parë për rolin më të mirë. E kam fjalën që ishin edhe në role të tilla ishin tepër të përkushtuar aktorët edhe vlerësoshin apo Maro Mokra që vume etj. Unë duke të mjel në këtë moment që po bëjmë së bashku, zëri jot kumbus më vjen në skenë, më vjen në film. Kam qef edhe për televizionin e kanalit ton, sot shtat, Konak, në këtë emision. Një fragment të një roli tënd, mundesh? Tani do të them një gjë. Unë kam vënë në skenë me sugjerimin e Gjergj Vlashit, ai ka qenë regjizori i Durrësit, po ishte djalë me shumë kulturë. Ai duke më njohur mua, edhe si shok, edhe si aktor, edhe më tha do të sugjeroj, tha që ti duhet vesh në skenë me Domos Othellon e Shakespeare. Edhe rol çilin e keni. Po edhe tha dhe duat, jo, mirë tha shumë ta bëj, po do të të bashkë me bashkëtën tënde. Po bashkë. Dhe edhe me Mirjana që ishte Desdemona dhe me Dora. I tha shumë mirë, Gjorgji do t'a bejta shumë këte, dhe e vura Otello në skejnë. Mirë po më kujtoheshe një detaj shumë i bukur. Atere një trupe baletit rus, ti ma ape fajnë për këte, këti që më bënd të kujtoj ca gjera, shkonte në Amerikë, po me baletin. Ulyanova ishte ajo balerina kryesore e baletit rus dhe loste Desdemona. Mirë po me balet, kur vajte në Amerikë, a ishte momenti final kur Otello i e mbyste Desdemonën, a i baleti Otello, e merte Desdemonën e ngrinte, e vërtite në ajer, pas ta i e mbyte. Amerikanët e dini këtë detaj dhe i vunë në finali një Desdemonë të trash, që ndofta do të mund të ngrinte, kyet a vërtite, apo jo kyet Otello. Edhe në momentin final, kyet Otello ja, e rëmbeua dhe Desdemonën Amerikanë, e vërtiti, e uli në skenë dhe e mbyti. Sala unë grite gjitha në kemë, unë dërprej shfaqa. Do më dhe nga entusiasmi, shtypit, i të gjithëve, edhe i bërë një pyetje, ka yrë një historinë e artit kjo. Po si ka mundë si ku e gjithë e fuqin që e ngritë e te? Nuk e ngrita unë, tha e ngritë Otelloja. E kam fjalin që dhe unë fillova të punoja me Otellon, i frimzuar dhe nga detajet tila, edhe e qua një shfaqe shumë të bukur. A ti një fragment po, të Otellos? Edhe tek Otelloja është një moment kur e i thot, a je falur Desdemona, thot Otelloja. Unë si e kam zgjidhur këtë gjë. Diskutohet sikur... Ma interpreto, më janë lë qopë një fragment. A i thot që... thot, a je falur Desdemona. Je në skenë, në këtë momente, je në skenë, ma interpreto, një fragmente. Para se ta mbyt një Desdemonën, unë e kam mbytur me Jastek. Ishte Mirjana Deti, i vura Jastekun. Edhe i thash, a je falur Desdemona, a je nuk fliste, dhe shpërtheva, Iago! Sepse faji im, si mas gjinde, si dashun, nuk ishte Otello, nuk e deshte Desdemona, a ju e deshte shumë, a jo duhet vdese, duhet shkoj në parajs, po faji ishte intrigave të Iagos dhe i forcave negative. Dhe prandaj në këtë kontrapunde kësha ndërtuar, faljen e Desdemonës kur lotët më buqisin, edhe shpërtimi u rejtjes dhe jakës e skeqjes që së ndonë në botë. Kështu e kisha zgjidhë. Orgocka, e lesem. Në basi jini larguar nga teatri i Korçës për shkak të po, dalës tuaj në pension, po, keni dhe në pjesë edhe tjera, tashmë si regjizor, po, jop pjesë, po, kësaj prasë, regjizor i ashtëm, keni ardhur në Maliqë. Po. Një bërë pjesë e jetës artistike të këti qytetit vogël, kishit në një lidhe në këtë qytet, apo arsyet e tjera? Shiko, unë, tonin, me lejo të themë këshu, me të thjeshtësin maksimale, unë e quaj veten pak maliqar. A e di pse? Se me atere ne ishim detyruar me teatrin që të kishim në patronazh trupa teatrore. Dhe do të themi gjë, bile dhe në realizimet e shumë filmave, Korça është quajtur me të drejtë kinostudio e dytë. Pse? Veç angazhimi të aktorëve të teatrit, kishte angazhime dhe nga aktorë amatorë të qendrave të punës, të cilat kishin një aktivitet detyruar.
Edhe aktorët kishin për unë kisha po Janin në ngarkim, veç me trupave tjera që punoja, kisha edhe Maliqin në patronazh me Pallatin e Kulturës për të vënë pjesë në skenë. Dhe them të drejtën, kam punuar shumë me teatrin e Maliqit atëherë dhe kemi vënë shumë pjesë, por nuk mund të ankohem dot sepse mbështetja edhe institucioneve që ishin atëherë ishte shumë e madhe, edhe aktorët, amatorët të Maliqit, bile do themi një gjë kështu, ta themi kur thonë në intervju midis neve dyve, ma bit që vajzat e Maliqit janë jashtë zakonisht të pasionuara mbas artit. Është e çuditshme, edhe sot e konstatoj këtë gjë. Bile ja u kalojnë shumë erë djembe, do me thënë. Janë tepër të pasionuara dhe punojnë me gjithë shpirt për jetën artistike skenike. Bile më gëzon një fakt tjetër që si nuk dëgjova një ditë që një familje nga Maliqi të shqetësohet për vajzën e tyre që ka në këto aktivitete. Jo, kur në kur. Sepse duket ja besojnë Tash Korgocës. Nuk e di, po ndjej që një ndjenjë kolektiviteti për t'u admiruar është këtu në Maliqi. Edhe për shembull unë tani besoj se para pak për para bura një faqe që u hyri edhe gjimnazi Maliqit në Rin Show e Korçës. Bile edhe një aktor nga ata kryesorët u shpalla aktori më i mirë. Veç kësaj, mbarua me të shfaqje, bëm një shfaqje tjetër që e kishim për 27 prillin, sepse ishte festa e Gorës. Mbaru bëm festën për 1 majnë e shfaqim tek pylli i fazarve. Tani po pregatitim, sot kam adhë prap për punë, sot dava rolet për 5 majnë që do të bëj prap një koncert me gjithë se Pallatin e Udoqë, po ne gjejmë prap aktivitetet dhe po punojmë. Bile, sot caktova dhe me drejtorinë, sepse ka filluar një kosisht dhe një pjesë të Alfred Musesë, është një dramë jashtëzakonisht interesante, e shkruar, pa marësirë se është autor klasik francez, por në themel ka një ide që do thesha, qarkullon, është një frymë që është një jetën tonë të përditshme. Titulli është, me dashurinë nuk bëhet shaka. Dhe duke sikur ju fletë gjithë problemeve tona të ditës. Orgocka, natën kur është djegur Pallati i Kulturës dhe mitër Orgocka në Maliq, si e ke përjetuar? Ne jemi takuar bashka të ditë. Që në atë mëngjes që erdhëm këtu, edhe që Pallati po vazhdojnë të diqej, unë nuk e ditë kam thënë që çdo gjë mund të mendonja edhe vdekjen time, e mendoj, por që të mund të digje e Pallati Kulturës, këtë se kësha menduar kur. Bile tani, këti mendimi po i shtoj dhe një fjalë tjetër. Nuk e di ma lejo të them, po. Nuk e di, a do jem gjallë të shëkoj Pallatin e Kulturës që rringrijet edhe njerë. Shpresoj? Shpresoj. Edhe kryetari ma ka ushqyer këtë mendim, si të thuash, por mua më duket që aqë më tepër tani për masa që ka marrë bashkia e Maliqit. A më kupton, zgjerimi gjithë këtyre njerëzve ka një interes të jashtëzakonshëm dhe nga fshatat se treva që është këtu ka dhe fshata shumë të mëdha që kanë patur dhe një traditë artistike si Pojani e tjera e tjera. Dhe më duket që kjo është një domosdoshmëri, do thesha që Pallati ose për Pallatin e Kulturës këtu duhet vendor sa të mundur tjetër mundur më shpejt. Sepse edhe Maliqi e kërkon këtë gjë, po edhe di thua se ajo frymë artistike që ka hyrë tek brezi më i ri te këtyre vajzave të reja që shkojnë atje për pallatin tani dhe nuk e di se si e shikojnë jo, atë të prisur. Don sa po desha edhe unë nën të bëj një pyetje ju. Ju vetë si ndjeheni kur kaloni afër Pallatit Kulturës dhe shikoni kështu gërmand? Të them të drejtën, kur shkoj kam gjetur një rrugë të dytë, shkoj më një herë mbas shkollës këtu në Perëndin. Edhe ju tek një dhomë që na ka mbetur atje, se nuk e shkoj dot pallatin e djegur në këtë mënyrë. Nuk e shkoj dot. Jo për mua, se njeriu mund thot, po fundi kjo ndodhi. Po më beso sigur prapa shpatullave të mia, më duke sigur janë të gjithë sytë dhe shqetësimet të natyra ardashve, shumë të mirë dhe talentuar maliqar, të cilet sa më takojnë, thonë, po pallati, edhe njerëz të tjerë në vendet, thonë, po Pallati Kulturës dhe më duket sikur me fjalën e tyre mbaj edhe unë këtë përgjegjësinë e madhe që ky pallat nuk po bëhet akoma.
edhe vërtet është një dhimbje shumë e madhe. Dhe mi të më të pyesë, çfarë moshe keni? Ti më bën një pyetje që të them drejtën, kur shkoj dhe në këta miqtë e mi me që ka punuar dhe këte nga Maqedonia dhe më shikojnë tani dhe më thonë, po sa vjeç je? Edhe unë ju kam thënë, unë e kam haruar se sa vjet jam, edhe nuk më pëlqen që ta kujtoj e ta mendoj, nuk e di se sa. Në përvjetorin tënd të organizuar edhe nga Bashkia e Maliqit, vetëm pak kohë më parë, vajza juaj Diana tha, me mërmallit ri, të ri pak me babain tim, ka të shumë njëri përkushtuar edhe tani, pas punës? Po. E di si shpuna, Toni, më kupto drejt që farë duhet të themë. Për mua, edhe në këtë moshë, dhorë ka me mungon shumë. Jo vetëm se ishim bashkë të dy, punonim bashkë të dy, urritëm të dy, por edhe i kam thënë dhe në një intervistë që sajrë, këthejmë nga rrugët që shkoj shumërë, thejmë, kush do më presë kur të këthejmë? Sigurisht, i me bije, unë jetoj me djalin, i me bije ndjenë si vajza ime këtë dhimbje më shumë, por ama vendin e Dhorkës akoma nuk ma zetë do të njeri. Ashtë kjo një nga arsyet e forta, do të thesha, që unë i jam përkushtuar shumë punës, sepse puna ta jep shpërblimin e vetë dhe mbi gjitha të largonë dhe nga ca anët depresive, ose marja me fjallë, po është e lardo. Orgocka, atë ditë kur vajza juaj është lidhur në skenë, më duket me i tuf me lullë për t'ja dhuruar babait pra Dimitër Orgockës, unë dofta nuk isha shumë i vëmendshëm, për një moment, vetëm kur kam dëgjuar zërin e vajzës tuaj, pra Dianës, më është dukur se dëgjova zërin e aktorës së madhe kërçare Dhorkë Orgockës. A nuk i duket se kanë të njëjtin timbër, të njëjtin fizionomi? Ke plotësisht të drejtë. Shpeshherë dhe unë kur e takoj vajzën time, nuk e di ajo e bën kot këtë gjë, apo e ka një gjakun e vetë si një trashëgim nga Dhorka. Se dhe ajo kur më fletë mua, më thotë, mami, edhe unë se më zotë, kjo, ku djallë ti e ke bën rej këtë gjë, këshu, që di e marë? Atë ditë në skenë, realisht, edhe unë ja thash vajzës tuaj, më duk për një moment si kur unë pasht në skenë, edhe nga plastika saj dhe nga timbër i zërit, më duk si kur pasht në skenë bashkëshortën tuaj, por duket është naturale. Ndoftë që është edhe këndi ju t'i shikimi, duke di, po edhe mua më ka bërë përshtypje, edhe unë ndjej dhe mënyrën se si ajo mësil dhe se si. Po... Në fakt, në përshkojmë drejtë fundit të emisionit Konak në kanalin televiziv sot shtatë, por para se të mbyllë emisionin, Orgockës ka filluar një dhoj surmit, po themi, ndaj filmit në veçanti. Si ndjehet një aktor i filmit, i teatrit, një regjizor i teatrit, ku shikon se ka një sulm ndaj filmin në veçanti? A kam të drejt? Dhe jo të themi gjenë. Bile u revoltova pak kohë më parë, kur në një gazetë lexova që edhe Ismail Kadareja pas kishte thënë që filmat ku fëmijët janë në rolin e spionëve të hiqen ca gjëra të tjera. Unë jam në mënyrë kategorike kundër këtyre gjykimeve. Jeta e filmit artistik shqiptar është për t'u admiruar. Atje kanë punuar dhe regjizorë shumë të mirë që ka qenë baruar studimet jashtë, dhe për më tepër psikologjia dhe jeta artistike shqiptare e kërkonte domosdoshmërisht realizime atyre filmave, të cilët për fat shumë të mirë janë filma vërtet tepër të besueshme. Atje është jeta shqiptare në të gjithë dimensionet e saj, në të gjithë karakteret e personazheve që janë interpretuar, bile do të thëjë edhe një gjë, duhet të admiruar dhe për një fakt te për të rëndësishëm. Në filma shqiptar kanë interpretuar aktorët, kanë qenë themelet e artit shqiptar, të teatrit dhe të kinematografisë. Dhe është, më falë, dhe është gabim, do të thesha, është gabim që me një tendenciozitet të tilë, erë për mua të papranushëm,
ti jepen ca gjykime, jo, po kjo e koha e diktaturës, jo, nuk është kështu. Çdo gjë ka historinë e vet. Edhe vitet që kalojnë tek ne kanë historinë e tyre. Edhe njerëzit që kanë qenë në ato vite, kanë punuar si kanë punuar, kanë lyrë në historinë e kombit. Çdo komb ka nevojë të ketë historinë e vet. Më kupton apo? Dhe kinematografia shqiptare e ka thënë në mënyrë tepër të shkëlqyer këtë psikologji të viteve që kanë realizuar. Për të mos thënë anën tjetër që është për të marrë shembull, edhe duhet secili brez duhet të përulet përpara atyre aktorëve me ato figurat e mrekullueshme që kanë realizuar. Por kështu mua më pëlqen qoftë edhe me një strofë të një poezie të njohur që ju edhe për ta mbyllur Konakun tonë në kanalin televiziv Sot Shtat, sot me të studio të improvizuar afër qytetit ku vi tashmë dhe thënë punoni dhe jetoni më shumë se sa në Korçën tënde. Të lutem, me që një fragment qoftë edhe një strofë të vetme të një poezie për ta mbyllur Konakun tonë. Po. Po të vol, i tiju i qenë ka mund, pas ka marë baltën tënë dhe harave, në një trajs të leshje dhe në gunë, për t'ja sjedhë lidhje së shkrimtarve. Nuk e di se që drejq poet me beri balta jote, bari ju t'i dëndur, unë jam një plis i ju t'i tërë dhe i copë shkem i pak dëndur. Dhe kë plis, nga edhe ishi fort, shkoj në Evropë, brodhi në Azi, por kudo nga flokët gjënë thojnëtë, mbeti të voli. Orgoska, falimderi që mbyllëm me poezinë Dritora Gollit të Madh, ishte emocioni jashtëzakonshëm. Kjo bisedë që kam zhvilluar me ju, me Ikonën e Madhe, jo, të skenës, të filmit, të regjisë. Për mua dhe për gjithë, mbetin i tijë, dhe është nësi që ishit në konak sonë. Si unë djeve në konak, Orgoca? ti me emocionon shumë, por unë djemë shumë i knaqër që kam shok edhe miqës të ty, edhe kjo është me rëndësishme mbi gjithë të tjera. Të falenderoj pa fund. Ty të falenderoj shumë. Të falenderoj pa fund. Rosh, falenderoj shumë. Këtu pra e përfundojmë biseden me një prej figurave më të mëlla të teatrit dhe filmit shqiptar, artistin e mrituar, artistin e madh, Dritora Gollit. Na u tonin rrogu, mirëseqimi, në konak të tjerë.